Për unë ta herë bëj tre, lojë, më për herë qafshit tre. mu. Më qafshit Aman. mu grupi, pa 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 pa, e kam fiksi me rraf të lojë. Te Aman për tre, zgjidhje. për tre, tri lule, tri lule, tri lule, emra, Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, Emra, tre lule, o emra, ama. respekt, Ndihmo emra, pak, o respekt, çuna, tri lule, 2025, tri o lule, çuna, tri ju lule, që jeni tri këtu, kush lule, është tri këtu? lule. O, Mos Gjorgjo, Eleni, faleminderit Mark, shumë, Christian, Bear. respekt. E, bën i krejt bashkë, o njerëz t'ja marrim. Mark, Christian, Hila, respekt. Bën i krejt bashkë t'ja marrim, o njerëz. Për tre. Kena njeri. Krejt bashkë. Hajde më burr, 300 vet t'ja marrim si të lojë fundit, o Faleminderit njerëz. gjithëve, Zoti, ju rrit Zoti. Zoti madh. Hajde burr, 300 vet t'ja marrim si të lojë, o njerëz, aman. Hajde ka pak o burr, kush t'jen mundësi? Se di, thot. Për tre, për tre, për tre. Mark, respekt, hajde për tre, kush t'jen mundësi, me që t'keni mundësi. Mos, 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 mos. Kardiologe, Për tre njerëz, zemra për tre, ime për tre, për tre, për tre, E, se, për se, tre. se, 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 për tre, për tre, për tre, mos e leni, mos e leni. E, mos e leni me ik, o njerëz, për tre. Ja, s'kom një, për tre, o njerëz, për tre që tash, për tre, mytni. Mytni o burr, se na mori që t'lojë, o njerëz. Polere, o kremviqe e vët, dhjefsha gishtat. Nardi! Për tre, për tre, për tre dhe 7 sekunda njerëz. Për tre, për tre, për tre, për tre, për tre, Po për më, tre, për tre. a, e mra, Na për iku! zotë, e mra. Pa, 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 E mra, për tre, për tre, për tre, për tre. Nejse, vetëm me e mrajnë kam o vlla, s'po më respektojnë tjerë. A e shikon o ti, o ti, o kok pastiqa, e shef se ke sukses me mu kur të lozim, ja, ma mori lojnë, hon kok në vet. O, Toni Kato mret, tryt zoti. A kam njeri këtu me mdimu o yje? A, zoti, ma mos ma leni këtë shoqen time, këtë kardiologën. Mos ja lini o njerëz, e fundit, e fundit, e fundit. Vetëm një gocë s'po më gjun mu tjerët, s'po më gjun tani. Shi si ban. E, mos ma mbyth mu, dil, dil, hik, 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 qys. Mos prish më lojën, aman, please. Po është a qami, mbyll ma te bidon me burr, mushe. S'ka as uj as gjë, kot ke fut gura mren. Grr, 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 grr. Gura, hajde loja fund. I, si fillon me muhabet kjo, o njerëz, mos ja lini, please. O, mos, o, mos, o, mos, o, mos, e fundit, e fundit, e fundit, o njerëz, e fundit, e fundit, e fundit. Pali, pali, respekt, e fundit, o njerëz, krejt bash, 300 veta, shkatrëni, o njerëz, po ju njerëzit më të mirë. O çuna Njerëz mos e kemi. leni tilën e juj, shoqen Jeni e njerëzit juj, më të mirë, o more. njerëz, aman, aman, mos ja lini, mirëditori, respekt, ton me emra, hajde, krejt bash, 300 veta, jeni mretër, mos ja lini, me tre pisha, me qet keni njerëz. Aman, Me çat keni, thot. Po, me tre pisha me qet keni, me një lule me qet keni, njerëz, prej nati. Prej nati, jo burë s'na kanë mu kot që të na që aty kot. Ai ta kishe gju. Ua! Hajde, o njerëz, krejt bash. E, o Hajde, ti, Mark. o. Cristian, respekt, ha. Po di me ta thoj emrin. A më ta kishe gjujti atë dorezën ti mu në erë tresh, ja kishe qa Hajde njerëz e fundit edhe 40 Pa, gjujtë sekonda. parë Bojni tresh, krejt bash, pali pali, respekt. Bojni krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash, ko njerëz. Unë jam marushara, unë i respektoj njerëzit edhe për një Darusha, zemër. ky ky dy. Plaku 90 vjet. Tila. Gëllbas po nxjerr. Le më vlla t'jap të me emrin njerëzve që aty në vlla se një pikë një zemër boll është vlla. Pali pali. Po i loj. Toni ka to mret, se unë jam i thjeshtë vlla. Doni më blan thjesht që. O Toni, nëse ke mundësi mos ja lë që të luaj aman. Tryt zoti respekt. O bo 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 kjo. Hajde, O mos çuna na ju mori, na kam mori, ju na këtu mori. more. Mos ja Ka lini zot se di xhepin e tjerëve unë. Mos ja lini prishti aman. Snap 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 snap. snap. Iku, iku, a, ta, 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 ta. Ah, legen muti. Puh, 1 me 1. Hape, 1 me 1, hape. Se Më ti rrasën. prishe fitoret. Më rafe ti mu para kësaj, tani ta morën ty 1 me 1, bëjmë finalen, hape. Hyp që to këshirë stamollin e rush. Bravo. Ah, si ke me ngel mor qyqar. U, po i ti themi herë këtit, ama no ti o adi zhë, do më ndihmosh këtë lojë se e kam finale se nuk të kërkoj mo. E, Prena mos i bëni, muzike. e, prit. Adi zhe respekt, edhe mu më respektoj, mos i vën njerëzit sedër që janë lek edhe e a kupton, ndoshta s'ka mundësi e tjetri bra. E, po qa do ti që flet për njerëzit që më supportoj mu? Jo, Dil nga loja, Tila. dil, dil. Jo, mos i vën njerëzit se ndoshta Dil, s'ka dil, mundësi dil, se dil, janë se parë, gjithë nuk mi janë merr, dyshkaja, gjithmonë respekt gifterat për mi njerëz. merr. Jo, Gjithmonë mos i vën- gifterat mi ke marrë, surrat zhul. Jo, s'të kam marrë asnjëun, po mos i vën njerëzit sedër se s'ti marr asnjëun ata që të respektojnë ty. Hajde respekt Për o njerëz për dy. për Për dy, për dy, mos i vën njerëzit sedër se janë parë, s'kan mundësi vëlla. Le gjujnë me zemrën e vet, me 5 për 2, për 5 për 2, për 5 për 2. E vetë edhe kanë me të respektu më shumë. O, zoti mama, ollën këtë dorezën, nuk këto. Po, loja fundit o njerëz, se primet nëse ka sa mi lojë të dalim, o Tila, loja fundit o njerëz, kush ta marrni që ta. Rëp, dalim për respekt, o vlla. Primen, nëse ka sa mi lojë. E, Unë s'kam- Lepirs, fillove Lepirsi, fillove ti. Jo, vlla, po loja fundit, pa, jo, mërë, se na ka respektu gjithë, vlla, gjithë Shqipërinë i ka respektu, Tu pra ama. thoshe qysh Toni parë. kap. Toni ka truj zote. Mos rrim se shkoj rëndon, loja fundit, o njerëz. Loja fundit kush kin mundësi. Shkojmë ke Sami vlla për respekt se na ka respektuar kur kena pas nevojë o njerëz tanë vera. A më kupton, mos bën edhe na vetëm interes. Ti shkojmë edhe aty ke loja vlla. Me Po tre dhe pikë. Arush se jena te loja tani e morëm vesh o idiot. Se unë tash ty shkoj te loja tani ti më dëgjove mu tani po i përsërit fjalët e mia. Jo mor vlla, s'po i përsëris për pava orën 9 pa 10 vlla, ti shkojmë me tre pikë me i lule me i gjan, se unë edhe unë s'kam mundësi me gjujt rap. Jam, Loja ka fillu. Jam një situatë vështirë, jam s'ka filluar. A tha në orën 9 bro. Po. Okej, e fundit o njerëz, me tre E pikë me fundit, e shpërndarje o njerëz. Me i tre pikë me shpërndarje i bën nerë boll atij o vlla, se s'ka kaly blek nga na Sami, se di si na s'kena brek në bythë po i gjujmë na Sami. Normal pra prandaj Pa thash normal vlla, po o njerëz nuk pretendon Sami ne me gjujt na giftere, çka me shit ne breket me gjujt Sami giftin, në ati i knaqet me shku me i dhani tre pikësh, i lule një zemër me i thanë njerëz shpërndajnë e kaq është i knaqet Sami vlla. S'ka nevojë Sami për lekët e tilesit mjet. Me iku loja tani duke marrë ky me muhabet hon kokë në vet. A, tash e kam radhën nu. Hon shkokën ta ato ato zhulc, kok test mute. Deri tash e ndeze motorin ti, tash e kam radhën unë. Të fitoj edhe me disa leka bo ky deri tani. Unë? Unë s'kam le për lek, o Tila. O Paulin, po a burr mo, o anej o knej, o anej o knej, po gjuj o burri shoku tato burr se e kam finale këte, ke hall se Arusha var turit po të plas trapi. Bobi e si ka Paulinit e është 20. Për zotin është njeri i mirë vlla, ka pas më ka pas suportu, po se di ça paska. Për zotin o Pavlin mos e thej ku don trapi gjuj. E pra bravo, se nga që mendon se ti direkt e ofendon tjetrin, se je ignoranti, ti je Ja, për idiot. zotin, ja, nuk është ai, ja, ku dush gjuj thuj, respekt, ja, s'ma të fjalë, no. S'do ketë o burr kot po flasim, ka nivelin, s'ka lek aty të mush, me kot flas dhe unë. Ja, për zotin, unë që të gabime nuk i bëj më hotila. A si lloj gifteri, nuk kom me shajt mos atje në TikTok, ta si lloj kundërshtari. Surrati këtit, surrati këtit ma bllokoj mu. O Jo, Tano, për zotin, faleminderit, sa ma bllokoj është ma budallik. dhe mu treshin ky surrati këtit. Kere, o tila është budallik, ma mirë me naj, me foj lojs, me bonoj shaka, me bonoj Univers gallata. TikTok doli këtu Për lart. zotin e tila në momentin që fillon robi. Ah, okej, dola unë, gocë Tiranse, me nivel 37. Dola unë, o vlla, se kom respekt për Samin, do dal. Nuk kom lek me gjuj, thuj Samit. Jo mër jo Për loja zot. funit se dhe unë do shkoj atje t'ja shpërndaj pak e t'i jap like, o Flori, se unë thash ty, se ti s'e dishe. Ose e ke ditë po s'ke dash me marr pjesë s'ta ka majt, se s'ke gifte. U vraft të vetima, po ti më tha deri që tash nuk do dal, the. Qa me dal, the? Anulloj e lojën, o ty të anulloft pushka. Qarë ushe që është ky qi? Me anullu lojën pa mujt tilen. Ja, Direkt- ja, valla unë shok tani, do iki t'i jap like atje edhe, mirë pafsh. Ja, ma e men. A isha në muzikë mia. A do vish aty ke loja, do e shohim, a do kush do gjujnë më shumë, unë apo ti? A qarë ushe je ti, ti gjas me duke mundu kur qof tani avion duke gjujt avion. O njerëz, mos ja lini lojën, po. Ti nuk e di o njerëz, po do ta shkoj kështu unë aty. Na e çoni çiko njerëz ju live-in në TikTok se se gjem dot kush e di ka Ja, shumë o njerëz, unë paktën jam i sinqertë o vlla. Mos më vjet turp, unë shkoj te Sami, i bëj like e share, i shpërndaj live-in edhe i shej një zemër. Kjo tila i shkon aty pas like as share si bën, as ç'a shpërndan live-in. Hajde mërë se kështu do flasësh ti tani se ke inat për mu. Ta mora lojën, u tregova bir nane. Hajde, gjithë ke Sami, o njerëz, respekt për Sami në Ignorant. Dubai. Sami O, Kupe, Dubai. Jam duke myll, hajde ikim ta suportojmë pak e t'i japim like Samit të Dubai kalojën. Ha, shife tash. Ngjoj mua, tha dhe kjo. Shi, shi, shi. Kush e çoi këtë sonda aty, kush ta mori më për... Arush, iko, Arush, se s'vi, po ik tani, do rrin live. Po ku del kjo për Samin, më? Pa, ku i plasi kësaj për Samin, më? Kjo dhe audiencë. Ja, prima ndole o tila, ciao, respekt. Po O, i e mapën. anulloj, thënë, për zotin, thënë, e ka anullu, mos dil kot. E ka anullu, thënë njerëzit, nuk rrin këto. E martë. No, unë u besoj aty nëse më duhen murë. Pse? Jo, janë të njerëz që më respektojnë, aty ne u besoj. Alex, a ka Për zotin, Sami ajo? thënë- Njerëz, shkruaj dikush, e ka lojën a vlla. Për ajo. zotin thoj nuk është live. Për zotin. Është anullu thoj njerëzit. Mos dil kohë të tila. E. Qa idioti. O zoti ma. O budalla se na hupa audiencën se ikin njerëzit anej anej tu pa, o budalla, ai sa e marrje. Ti the, ju the jeni kaq 100 veta, se qa the jeni shumë Ja, veta, po, jesni zotën- atje o ple. Gjithsesi, ajo gocë Tiranë se më ka thënë, unë i besoj, jem ka dali herë shohim mbrapa. A him ka ora 10 tila, pime edhe Mirë, ndonjë hajde hym në 90, ciao. kafe. Ha, ciao, respekt. Hajde. Prita, do dalë shatë rrish ti vlla, se ke më marr audiencën ti kesh dalun, po s'dalun. O njerëz, faleminderit shumë për të gjitha tre pikëshët, për lulet, për dhuratat. Ju rrit Zoti madh, Zoti ju shtoft. Ik more. Jo, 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 dil ti herë se do më marr audiencën. E mirë, mirë, hajde se dola idiot mu.